Michel Taran, ambasadori i OSBE në Shqipëri, ka zhvilluar një vizitë zyrtare në prefekturën e Qarkut të Vlorës. Taran është pritur nga prefekti Kristo Kiço, teksa kanë diskutuar së bashku për një sër çështje të ndryshme. Në fjalën e tij, prefekti Kiço ka theksuar se duhet fokusi më i madh për luftën kundër aktiviteteve kriminale, teksa sipas tij ka ende shumë punë për të bërë për përmirësimin e shërbimeve. Prefekti Kiço vlerëson ndihmën e dhënë nga OSBE, teksa kërkon që bashkëpunimi të vazhdojë në përmirësimin e mëtejshëm të disa sektorëve. Objekti i punës suaj nuk është vetëm administrimi i zgjedhjeve, po është edhe demokratizimi, po është edhe lufta kundër trafikimit të qenieve njerëzore, që këtu ka qenë edhe kjo një problematikë e madhe dhe kuptohet që ju keni dhënë ndihmën tuaj në drejtim të kësaj. Por edhe policimi i komunitetit edhe tendencat e fundit në rritje të shtimit të dhunës në familje. Unë besoj që ne si shtet duhet të përmirësojmë shumë gjëra në drejtim të kësaj, duhet të fokusohemi në drejtim të tyre problematikave që ndikojnë shumë në fakt në jetën tonë të përditshme. Dhe këtu kuptohet prezenca juaj, ndihma juaj është shumë e rëndësishme dhe domosdoshme. Ambasadori OSBE në Shqipëri, Taran, thosë se si pjesë e vizitës së tij zyrtare në Vlorë, edhe diskutimet mbi luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Michel Taran e vendos theksin edhe tek zhvillimi i sektorit të turizmit në Vlorë, i cili sipas tij po jep efekte në zhvillimin e qytetit. Zhvillimi i turizmit, sipas ambasadorit të OSBE në Shqipëri, ndikon edhe në zhvillimin e aktiviteteve kriminale ndaj institucionet lokale dhe jo vetëm, duhet jenë të përgatitura për t'i luftuar. Vlora tani u bëu kryet qyteti i turizmit shqiptar dhe sigurisht që të gjithë kuptojmë sa mirë është që zhvillohet turizmi në vendin tuaj në jugun, por edhe në rajon tjetër të Shqipërisë, sa po pasojt pozitive për zhvillimin ekonomik e vendin tuaj ka kë drejtim të zhvillimit të turizmit, po fatkeqësisht një kujësisht ka edhe pasojt negative që vinë nga zhvillimit të turizmit. Vi personalisht nga një vend që ka një aktivitet turistike shumë të madhe, sigurisht Franca ka qenë vendi i parë sa i përket numrit të vizitorëve të huaj, dhe e dim që mund të zhvillohen edhe aspekt negativi, si janë për shembull probleme e trafik të njerëzve. Shqipëria që vitit të tretë të fundit ishte një vend emigracioni, tani u bëu edhe një vend imigracioni me punëtorë të vinë nga vend të ndryshme, dhe duke mos thënë që kjo është probleme aktuale rëndësishme, them që mund të jetë probleme dhe që duhet që tani të mendojmë si të parandalimi e problemet me të drejtë të njeriu që mund të jenë me ata njerëz që vinë këtu, si ka problem të tjile me gjithë situatë të tjile me punëtorë emigrojnë në vend tjetër, edhe just me shqiptarët e dini këtë probleme nga ana tjetër, kur të drejtet tuaj nuk janë respektuar në vend të ndryshme kur keni emigruar, dhe tani jeni një vend që jo vetëm ndërgon, por e prit në qashtu punëtor të migrant. Përgjatë kësaj vizite zyrtare të ambasadorit të OSBE në prefekturën e Qarkut, është diskutuar edhe për administrimin e zgjedhjeve, demokratizimin, luftën kundër krimeve njerëzore, policimin në komunitet, si dhe rritjen e rasteve të dhunës në familje.